Më në gjesi i ishte tragjik për një familje katër antarëshë nga jablanica e pejes. Këta të fundit janë përplasur nga kjo vetur në orën 7.25 të më në fshatin Novosil të pejes. Ndeshjes nuk imbjetoj një grua që ishte vete katërta në veturën Golf 2. Dëshmitarët që nuk kanë dashur të flasin para kamerës thanë se vetura zezë, që drejtoj nga një policë e Kosovës e ka goditur automjetin në shiritin e kundërt, Familjarët nuk kanë dashur të flasin, ndërkaq nga policia dhan informacione bazike. Tre të lënduar të janë dërguar në emergjencën e spitalit rajonal në Pe, gjersa për viktimën tjetër të lënduarin mjeku kujdestar ku, ku e ka konstatuar vdekjen. E në prokurori pohojnë si janë duke hetuar zyrtarën policore me dyshimin për veprën penale rrezikimi trafikut publik. Pas morës e tretmonit mjekësor, personit që ka shkaktuar aksidentin me urdër të prokurorit të shtetit është ndaluar për 48 orë në ndushimin se ka kryer veprën penale rëzikemi trafikut publik. Për në ta fatit ligjor, prokurorit shtetit të të marrë veprime për sigurin e prezencës të të pandehurës në procedur penale. ndaluara ërzytare policore për aksidentin sot në pej. Dëshmitarët pashtu të reguan për klanin se në momentin kur ka ndodhë aksidenti ka qenë mjegu lë madhe, tërsa rruga ka qenë shumë e rëshqitshme.